Minutat e fundit të Shqipëria Live. Sot do të flasim me dy kampion, kampion edhe së fundmit të shpallur në natyrisht në garat në Dubai, ku u zhvilluan në 5 mars. Do të flasim me Viron Kuqin dhe Dritan Myftiun, që i përshëndesim dhe i themi mirëseerdhët në Shqipëria Live. Kampion në sportin e tregarshit, not biciklet dhe vrap. E thash mirë raditjen, që mos bëni gabim, ose njëu ndryshe si Iron Man në gjuhën ndërkombëtare. Në kategori të ndryshme për sa i përket kategorive të moshave, siç thash, kanë qenë së fundmi në datë 5 mars edhe në Dubai, ku dhe kanë triumfuar. Vironi ka dalë i dhjeti ndër një grup prej 7000 persona, apo jo? Në total. Jo, 2000, po, dhe i dhjeti në grup moshën time. Në grup moshën tuaj, dhe Dritani i dyti, nuk e di sa ka qenë kategori. I 200 e sati, po. 200 e sati. 200 e sati. Ok, në regull. E nisim pak me, se nuk është sport dhe ai shumë i përhapur në Shqipëri, sa që është në... Bravo, qunat gjithë shkojnë në Dubai për pak plazh, ju shkoni për triatlon. Jo vetëm në Dubai, po rada ishte në Dubai. Sepse garat e dimrit për shumë është vështirë t'i bësh, nuk zhvillohen dhe është gjetur kjo për të bërë për të vjetë. A u knaqët njëra, është juat, a u knaqët ishte eksperiencë e bukur? Ishte një eksperiencë shumë e bukur. Dubai ishte vërtet një garë e realizuar mjaftë mirë nga organizatorët. Nuk është e letë organizosh një garë të tjilë. Pse nuk është e letë? Sepse nga disiplina, nga miksi disiplin, noti, bicikleta, vrapi, duhet kryosh një atmosferë, duhet kryosh një trajnim të atletve. Aty janë profesionistë, fillohet me profesionistët dhe vazhdojnë të amatorët, si që si ne. Pra kërkon një... Po thuaj se blokohet i gjithë qyteti, sepse është një gare gjatë, për shumë, si do mos në Ironman arinë dhe në 17 orë dhe jetë detyruar gjithë qyteti. 17 orë? Është që ti të marrësh një medalje. Oficiali e 17 orë, në sëpë se kalon garën... Zyrtarisht, themi për të madhin. Atë është diskualifikohesh nga garën. Sa vite keni që mereni me? Se është, si që tha, me dhe Flori, sport, jo forti leht triathlon. Unë kam filluar me triathlon sprint rrëth 2014-ës, dhe kam vazhduar gjdo vit, me sa kam pasur... Pra 8 vjetë, afërsisht. Të mbulloj me një Ironman për gjdo, një garë për gjdo vit, dhe vironi paka shumë... Po, ne kemi disa vite tani që është për shumë me një grupë shokësh, për shumë 4-5 vjetë, duke u marrë tërkohës me vrapë, me fjallë, dhe pastaj... Pra ka lindur si pasion? Si pasion, për shumë, si pasion dhe këti triatlonit, për shumë që i ndërthur paka shumë të treja këto. Du t'jete vështirë, not, bicikletë dhe vrapë? Ja, zakonisht e vështirë. Asgjë e bukur nuk është e vështirë. Pra është shumë e bukur dhe nuk është e vështirë, nuk e konsideroni të vështirë? Në më thënë, ne kishim, për shumë me grupin tonë, e kishim ëndër për ta përfunduar një gardë të tilë të plotë. Po pse për ta përfunduar, nga që është shumë e gjatë dhe e vështirë? Është shumë e vështirë. Në më thënë, shumë e vështirë. Si janë të ndara, nëse është 17 orë, sa orë është not? është 17 orë është kufiri që ti mund të garosh. është kufiri që të mbarosh dhe ti të quesh një Ironman i përfunduar dhe të marrash medaljen e saj. E, kuptoj. Një buri hekurt. Por jo se gjatë e gjitha nga... Po, ka plot që nuk e përfundojnë, pra da ishte dëshira që nuk e përfundojnë do. Kësa herë ja dollët? Po, më hunë ja dollën për shumë se... Gjithë ideja ishte për ta përfunduar, një fjalë për ta përfunduar, dhe pasaj kur ti arrin dhe rezultate, me kalimin e kohës kërkon dhe më shumë, nga vetja dhe detyrimisht, për shkakun është gjë më e bukur, për shkakun që ti edhe kënaqesh me atë që bën. Për ta kuptuar, meqë më bëri përshtypje foto nga pas, noti është në det, apo është not në pishin? Bëhet kudo, bëhet not, bëhet në det, bëhet në liqen, bëhet edhe në lumë. Pra ka lumejnë që janë të lumëndryshë. Varësë si e kombinon shteti. Shteti, ku ka, të gjithë i kanë bërë. Ka një notë 3.8 kilometra, është pasasaj direkt meret bicikleta dhe pedalon për 180 kilometra biciklet. 180 kilometra? Që do të thot nga Tirana deri në? Korç, pak më në. Deri në Korç. Ne kemi bërë, me grupin tonë kemi bërë Tiran të samin. Tani që është rritur nafta, e bëni me qef ju deri. Po, ju jeni përfituar. Dhe pas bicikletës, pasaj fillon pasaj maratona, 22 kilometra. E vratë. Por bëhet fjalë për një ekip. Naturisht, jo për një person, apo një person, një person. Sa shqiptar kishte, ishit vetëm ju të dy? Ne të dy, dhe edhe Kosta, dhe është një diplomat që punon në Tiran, për shumull, që organizon dhe, më thonë, një triatlon. Pra tre shqiptar. Tre shqiptar, për shumull, sepse shoku jonë, për shumull, që është më i mirë se sa neve, nuk arriti dot, pati një
patë një problem shëndetësor dhe nuk arriti dot. Dhe me që e përmendëm një shqiptar, mos gabojmë drejtan, ke bërë 6 Ironman, pra 6 le të themi olimpiada të tilla, nuk e di se triatlon, triatlon të tilla, po. Dhe i vetmi shqiptar që ke këtë numër, këtë shifër, ëh, me 6 pjesëmarrje të tilla. Me 6, me 6, është i vetmi. Kështu e kam informacionin, unë do të pyes ty për ta konfirmuar që ti më saktë. Me shifrat tendoj vetëm të bëj. Nëse është saktë dhe unë jam e saktë, është gjë fantastike dhe është edhe për të turuar, pse jo? Është e bukur. Po. Po, unë di që kam bërë 6 dhe... Dhe janë 4 shqiptarë, po themi që 4 që e kam bërë. Dhe përvese, dhe më thënë është dhe një shoku jonë që është ka qënë kampion i 10 garshit, Klement Luftiu që është në Turqi, dhe ai ka garuar nga të parët fare, dhe shumë që e ka bërë i pari në... Dhe më thënë për Shqipërinë, sepse gjithmo me flamurin shqiptare ka bërë. Pra, është shumë pak dhe shumë e vështirë. Pra, ndaj ne përpiqemi që gjithmonë thjesht për shkakun që të vinë më shumë njerëz. Ju doni të tërishin, me që jemi këtu te sa më shumë njerëz, se këtu doja të dilja. Për te suksesi tuaj dhe që është shumë e bukur, edhe natyrisht na bën të ndihemi mirë. Sa ka interes për këtë lloj sporti këtu? Sa vëmendje ka këtu se nuk e shoh shumë, domethënë. Kjo është ka. Unë kam filluar të ndihem, ose kemi filluar të ndihemi shumë entuziast këtu po bisedonim me Vironin pak më parë. Kemi 3-4 gara që zhvillojnë këtë vit në Tiranë. Fillon me triathlonin, fillon me Kotorin, se Kotori është bërë në Maqedoni, në Malin e Zi. Kotori është bërë tashmë si gara jonë, e skuqëm Kotorin vitin e kaluar, podiumin, Vironin bën dytë. E skuqëm kuptimin që ishte podium, kishte shumë në podium. Shumë shqiptar. Shumë, okay, e bukur. Landi në vendin e parë, po grup mosha, triathloni ishte një masiv, një pjesëmarrje shumë e madhe dhe presim që të shkojmë akoma më tepër në Kotor. Kemi triathlon që organizohet në triathlon Tirana, që organizohet nga bashkia e Tiranës dhe nga komuna e Farkës. Okej. Dhe duhet ambasada greke në bashkëpunim me bashkinë e Tiranës. Ata të Tiranës besoj ju e bëni kështu. Po, e keni buket ja apo sfera. Jo, duhet përmendur shumë nga të parë ka qenë dhe La Beat Trialton për shembull e Shkodrës, nuk po se Shkodra me të vërtetë është një qytet që gjithmonë kështu ka kaq vite 9 aktivitete që ka organizuar. Që organizojnë, më thonë. Ju i merrni pjesë tek të gjitha. Patjetër që ne kënaqësi, ne nuk kemi marr pjesë në të nënda sepse nuk ato kanë qenë më përpara, më të hershme, po. Po për të punuar punon. Edhe punojmë. Kjo është e vërtet. Pra, pasion apo profesion tashmë? Pasion. Po profesioni, i prish punë profesionit, ky pasioni? Unë po themi një kuriozitet, neve në Strava, do thonë, kemi, më thonë, të gjithë kërkojmë që të mësojmë nga të tjerët, për shembull dhe ata që e bëjnë jashtë shtetit, dhe po ju them që ngrihen në orën 3 të mëngjesit, bëjnë stërvitjen, dhe pasaj shkojnë në punë jashtë, po themi. Imagjino çfarë vullneti. Ju sa stërviteni, sa orë në ditë stërviteni? Tentojmë të rrafim 2 orë, 3 orë në ditë. Është shumë. Domethën për ta realizuar, domethën unë me Landin për shembull na kapi pandemia dhe na ngelëm 2 vite të tjerë për ta realizuar një, arrinim 20-25 orë në javë. Pra të gjitha këto është e vërtet që do lësh nga familja, do lësh nga puna. Po, pra këtë që tam ju pengon. Është një fakt që pjesa më vështirë e garës është stërvitja. Është stërvitja. Pra, nëse nuk stërvitesh, dhe më e bukur. Domethën gara pastaj është diçka që ngelet në fat, sepse ndodhin shumë gjëra, se duke qenë një gare gjatë kështu, ti mundet edhe më mos ta mbarosh. Për shkak në kryeqytet ku keni terrene të caktuara në liçen. Liçen e Farkës. Ka filluar liçen e Farkës, liçen e Tiranës, tash kushtet kanë filluar të dhe masivizimin e unë ndjej një masivizim gjithmonë më të madh, ka pjesëmarrës presim në triatlon Tiranës afërsisht 100 pjesëmarrës. Dhe te liçeni është kështu, po sa liçeni është pjesa jonë. Funksionon që duhet të regjistruar diku apo ka një federatë? Ka një website, ka një federatë, kemi të tani jo, akoma nuk është, por ne po përgatitemi tani për një federatë. Për të juar zyrtarisht një federatë, një federatë zyrtar. Për Shqipërinë, me fjalë, janë hapur disa shoqata, kemi bërë disa shoqata tani pothuajse këtë vit bëhet dhe federata. Tani, e kuptuam që do shumë vullnet, është goxha i vështirë, ju duhet për të sakrifikoni pak edhe punën, ju thate edhe pak familjen, po përsa i përket pjesës financiare, se kërkon dhe, ka dhe kosto me sa kuptoj. Shumë. Shumë që dhe mbi, bën gjithë kohës kështu të bëdhe ka. Pra ndaj dhe punojnë. Pra, është një sport shumë i vështirë në gjitha gjëra, në anë ekonomike pashu, por edhe me shumë punë.
Ne nuk duam të përmendim ndonjë shifër këtu sepse mund na quajnë shumë të parë. Jo për të kuptuar, çfarë cili është shpenzimi në triatlon? Atëherë shpenzimi fillon që tek noti. Nëse do të përgatitesh për notë në dimër do vesh në pishinë. E kuptoj. Pra kostot e palestrës të duhet një kostum, do të thonë një kostum për shkak për të bërë stërvitjen e notit. E kuptoj. Një biçikletë mirë? Pastaj filloi të tjera, mos kalojmë te biçikleta, biçikleta është ai që t'i ja të gjitha, biçikleta ja të gjitha, do të thonë biçikletë. Kam edhe disa pajisje të tjera që duhen shumë. Ne do t'ia këshillonim çdo triatlonist ose që do të marrë do të thonë. Ose atyre që mund të kenë dëshirë. Të dëshirë të marrë tiken, si që janë disa smartwatch. Shini dëshirë nga të rinjtë, se një nga gjërat që duam të gjithë ne të stimulojmë, sa më shumë është sportit e rinia. Do të heqim nga celularët, të heqim nga ca gjëra të tjera të padobishme dhe sa më shumë të sporti. Shini një dëshirë nga të rinjtë? Unë e shoh, po besoj se duhet bërë një punë akoma më informuese. Në, jo shumë e dim për shkakun që jo vetëm informuese, po mbase edhe në kuptimin edhe për ti tërhequr. Ja për shkakun nëse disa po të rinj po të shohin edhe po të ndjekin këto momente, pse duhet vinë ata të bëjnë këtë sport? Ja thuaj ja pse. Objektivi më i parë është që ndihem më mirë, më fit, më healthy, më i shëndetshëm. Më i shëndetshëm, kjo është. Edhe në formë. Kjo i mbulon të gjitha, edhe në formë. Besoj se po, edhe në formë. Jo, dukeni shumë në formë dhe jeni shumë në formë. Kjo është kjo. Është sigurt që ju vrapuni më shpejt se ne. Kjo është e gjitha, kjo është kryesoja dhe ne besoj se ja kemi arritur këtë me anë të sop. Duke pasur parasysh këtë, ti largohesh nga duke qenë më i shëndetshëm, je më i gatshëm. Është një stil jetese, ndryshe e mirë. Kush e dominon si le të themi zhanër triatlonin? Cili shtet? Ka ndonjë shtet që ka ndonjë për shembull? Gjermania është gjithmonë në elitë, por dalin gjithmonë Gjermania, Anglia, Gjermania. Ky është një sport danezët kanë fare. Sfida juaj e radhës kush do jetë? Dubain sapo e përfunduat, jeni kënaqur, na that kush do jetë sfida e radhës ose Olimpiada e radhës? Nuk sa po thash, kemi Kotorin me 15 maj, Tirana me Kotorin. Po vërtet. Është gara jon tashmë. Ka shumë pjesëmarrës, ka shumë pjesëmarrës në Kotor. Dhe e fundit, Rusia është ndaluar në disa evente për të ngritur flamurin apo dhe për të kënduar himni i tyre. Ka ndodhur dhe kjo në zhanerin e triatlonit? Unë e di që janë skualifikuar të gjithë sportistët. Janë skualifikuar të gjithë sportistët. Qartë. Ideja hapi parë ishte mos luaj himni dhe flamuri dhe të nga të tashmë të ndaluar. Tashmë janë ndaluar totalisht nga. Ne mbritëm në fund, ju urojmë shumë suksese dhe ju presim pas sfidës së radhës, pas skuqjes së radhës. Se veti si mofë kjo leta skuqje podiumin. Shumë suksese dhe kënaqësi, vërtet. Kënaqësi ne skuqëm për sot programin, e keni kuptuar tashmë. Mirë, duhet ta mbyllim. Dhe duhet ta mbyllim dhe më njëherë më pas edicionin e lajmeve. Mos harroni, informoni për zhvillimet më të fundit. Pas ditës kënaqësi.